Ah,
Essa jeca tá ali, gosta de fazer as minhas vezes. Que é tipo, cara, bem grande. Ó, é que vai ficar. Que é tipo, cara. Nosso irmão, o Bicho, tá calmo, mas é muito para ver aí a dor. بسم الله الرحمن الرحيم يا
Jaka që kre fata dhe sot Muhammed Adil së Rubi, dhe sot Gjënisha Zoda, sot Gjovejt që apëzi, po ata më më dësoj ke asroj të kadam rëndeke të hijo më das, të më së vëke mërë, të më shokënë, po asë padar të më më padar më më dherë këtë vojshmë të përshmëllu të këtë mëjë përshmë të mëjë përshmë të shëtë, po jaka që kre fata dhe sot Muhammed Adil së Rubi, Батан, давай, я тебе могу, до сайка, то я тебе замачу, я еще не могу.